Bashpunimi ekonomik mes Kosovës dhe Shqipëris kam betur në nivele të ulta pavarësisht mbledhjeve të përbashkëta të qeveris dhe marveshjeve të miratuara. Përfajsues të komunitetit të biznesit dhe ekspert të ekonomis, teksojnë se për vitin 2023, ky bashkëpunim duhet të shiet me seriozitet duke kriuar politikat të përbashkëta fiskale e doganore. Kretari Odës Ekonomike Lulzim Rafuna në një intervjys për Radio Kosovën është preur se shumica e marveshjeve mes dy qeverive kam betur në letër. Ne duhet me urgjensë që veçanërisht me Shqiprin të kemi një mardhënje shumë të mirë ekonomike në harmonizim të tatimeve, në eliminim të procedurave e sidomos ato doganore. Një maune që vjen nga Shqipria mësë shumë të dominojnë pëmët dhe e perimet, e një maune e tilë në vend që të paguaj 70 euro tatim të, të të vëshës, a i duhet të paguaj 150 euro shtes shpenzime administrative. Nga në tjetër eksperti ekonomisë sa fetë Gërgjaliu, thekson se Kosova dhe Shqipëria ka nevoj për dialog dhe partneritet të mjërë për të zhvilluar në dërve primin ekonomik. është koha kur të depolitizohet diplomacia, e në të dy vendet duhet vinë ambasador të karierës, të dies dhe jo vetëm servil dhe militant që e shfrytzojnë postin e tyre. Përfajsu e si aleancës kosovare të bizneseve, Agim Shahini vlerëson se këto dy shtete varen nga importin, ndërko që infrastruktura trektare është e dobet. Ne jemi dy shtete të varura nga importi rreth 90% dhe të duja nuk bënë sa një shtetë që në Balkan mund këtë prodhim të vetin, dhe kjo e bënë që në shumisën e mjeteve të finansuar të eksportën jashtë, kurse prodhimet vendore mbeten e ndes fit për të u konsumuar. Nga mbledhjet e përbashkët a Kosovë Shqipri në aspektin ekonomik janë nëshkruar 137 marveshje në fushën e ekonomisë.